Në nderim të figurës së akademike Sat Stavilecit, i cili ndroi jetën para 2 ditësh, Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës mbajti mbledhje komemorative. Në komemoracion morën pjesë krerët më të lartë të shtetit, përfaqësues të jetës politike dhe akademike si dhe familjare me të shumtë të Akademik Stavilecit. Vdekja e Akademik e Sat Stavilecit nga të pranishmit u vlerësua si humbje e madhe jo vetëm për shkencën, por për tërë Kosovën. Akademik Stavilecit. Në komemoracion morën pjesë edhe presidentja Tifete Jahjaga, kryeministri Isa Mustafa dhe shumë familjar, akademik, historian e bashkëpunëtor të akademik Esat Stavilecit. Kryetari i Akademisë Hifzi Islami tha se vepra e Stavilecit asnjëherë nuk do të vdes. Trashëgimia e përgjithshme që la pas e bëjnë pavdekshëm shkencëtarin, intelektualin dhe humanistin akademik Esat Stavilecit. Me këtë rast, Akademia e Shkencave dhe Arteve e Kosovës i shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjes akademike Sat Stavilecit. Edhe bashkëpunëtori i profesorit Sat Stavileci, Jusuf Bajraktari, tha se do të ndjehet mungesa e një akademiku që dha shumë për vendin. Universiteti dhe studentet e shumë gjeneratave që kishin fatin të dëgjojnë ligjërimit e këtij pedagogu të shquar, sot ndjehen peshën e rënd të kësaj humbje të pakompenzueshme. Pas përfundimit e mbledhjes komemorative në hollet e Akademisë së Shkencave dhe Arteve, udhëheqësit e shtetit, presidenti Tifete Jahjaga dhe kryeministri Isa Mustafa, e shumë familjar, bashkëpunëtor e qytetarë të tjerë, kanë bërë homazhe pranë arkivolit të akademik Esat Stavilecit. Profesor Dr. Blerim Reka, ish ambasadori Macedonisë në Bruxelles, vlerësoi lart punën dhe veprën e akademik Esat Stavilecit. Profesor Esat Stavileci ishte edhe një enciklopedi e vërtet, i cili me shkrimet, me komentet, me analizat e përditshme të zhvillime politike në Kosovë dhe në treva shqiptare, gjithnjë reflektoi mbi çastin aktual. Njëri nga profesorët e akademik Stavilecit, Masar Rizvanolli, thot se Esat Stavileci ishte një talent i rrallë. Këm pas fatin me qenë edhe profesor në gjimnaz Gjakovës, ai qështë si fmi ka qenë shumë i angazhum, shumë i talentum, ka qenë në kryt shëqatës historianëve të ri, sa ishte në zanë si Gjakovës. Akademik Esat Stavileci u lind me 11 korrik të vitit 1942 në Gjakov, ku edhe krev shkollimin fillor dhe të mesëm, dërsa fakultetin juridik në Prishtinë. Studimet pas universitare i vijoj dhe i mbaroj në fakultetin juridik të Universitetit e Zagrebit, doktoroj në fakultetin juridik të Universitetit e Sarajeves në vitin 1974. Prej vitit 1965 deri në pensionim punoi profesor në Fakultetin Juridik të Prishtinës. Krijimtaria e tij shtrihet në shumë fusha të interesit shkencor, veçanërisht në ato juridiko-kushtetuese, në fushën e sistemeve politike krahasimore të administratës dhe të administrimit publik në përgjithësi. Akademik Esat Stavileci u varros në vendin e tij të lindjes në varrezat e qytetit të Gjakovës. Edhe në Gjakov u mbajt mbledhje komemorative. Për figurën dhe veprimtarinë e akademik Stavilecit u than fjalët më të mira. Qytetarë dhe personalitete të ndryshme në Gjakov nderuan akademik Esat Stavilecin. Pas nderimit me 1 minutë heshtjeje në fillim të mbledhjes komemorative, kryetarja e Gjakovës Mimoza Kusari Lila vlerësoi lart figurën e akademik Stavilecit. Profesor Esati ishte personalitet i dijeve dhe kapaciteteve të zgjeruara. Ishte një mendje hapur dhe lartpamse. Ishte një akademik që jo rallëherë paraqiste dhe paknaqësinë e tij, duke sjellur ide së vetruari dhe ide të së drejtës për të ardhmen. Vendi dhe kombi ynë humbi një personalitet me potencë të jashtëzakonshme intelektuale. Ndaj dhimbja nuk është vetëm e tashme, por do tjetë përhershme, sepse nuk do të kemi më kreatorin dhe ideatorin, personalitetin që nxori atë shumë kuadro si profesor universitar dhe shumë prej atyre studentve që kujtojnë me nostalgji, e ka ndërta që deri ditën e vdekjes e patën kolegë të dashur dhe shumë të respektuar. Edhe akademik Minir Dushi vlerësoi punën dhe kontributin akademik Stavilecit, sidomos në fushën e shkencave juridike dhe të administratës publike. Me ka rënë një botë e rëndë, por edhe posaçërisht jam i nderuar që në emër të intelektualëve të Gjakovës ti them disa fjalë të përmoçme
për profesorin akademikun e Sat Stavileci, i cili mundëm nga jeta kodit. Fort i dashturi dhe i parushmi profesor e Sat. Na ketu buar këtu para ftyrë sotë të zbet, që të ndahemi gjithmon nga trupi i yll, por jo edhe nga idealet tua humane, njerëzore dhe bujare. Në emër të familjes së Esat Stavilevcit, foli vajza e tij Miranda. Shpresoj që kujtimi për babin të jetoj gjithmonë, por shpresoj që edhe ju për herë ta kujtoni bashkëqytetarin e juaj, shokun e juaj, kolegun dhe profesorin e juaj. Akademik Esat Stavileci ndërroi jetë të shtunën në moshën 73 vjeçare. Varrimi i tij u bë sot në varrezat e qytetit të Gjakovës. Komuniteti i biznesit i kërkon kryeministrit Isa Mustafa që reformat e paralajmëruara në ekonomi të zbatohen sa më parë. Kryeministri Mustafa premtoi se reformat e reja si pjesë e programit qeveritar deri në vitin 2018 do të krijojnë lehtësira të shumta për bizneset si dhe do të mundësojnë rritjen e shkallës së zhvillimit ekonomik. Takimi hapi mundësi të bizneseve për artikulimin e kërkesave dhe vërejtjeve të tyre në masat qeveritare për krijimin e ambientit më të mirë biznesor. Të përmbledhura të njëjtët u prezentuan përmes asociacioneve të tyre, por edhe nga vetë bizneset. Ajo që ka shumë interesante, derisa në vitin 2014, problemet kryesore për të bërë biznes në Kosovë kanë qenë korrupsioni, byrokracia, kamatat e larta bankare dhe mungesa e financimit alternativ të projekteve. Në 6 muajt e parë të vitit 2015, ndryshon kjo figurë. Nuk është më bankat problemi kryesor se kamatat e larta bankare, por çmimi i energjisë elektrike, është furnizimi kontinuel me energji elektrike dhe kuptohet mungesa e pagesa në formë interne. Dhe të shpreja këtu edhe lutjen edhe besimin tim që vendimet e ndërmarën të kaluarën me të shëndrojnë në eufori që do të në parandalën të në ndërmarën e hapave dhe tjerë të nevojshëm, mesin e cilave unë do t'i përmendja si në vejmë, pa dashën që t'jo marë shumë fjallën shtimin e dialogut dhe fuqizimin e mekanizmave për dhe përpjekjeve serioze shtetërore për luftimin e korupcionet dhe të ekonomisë jo formale. Unë besoj që ndryshimet në ligjit tatimore do të mundësojnë luftimin e kësajt fundit. Ndryshimin e ligjit të me luft punës e iniciativ kjo e njësër që në vitin 2013 për që mbetet ende në proces e si për të diskutimeve në branda grupeve punuese, është i kërkes ju vetëm asociacioneve të biznesit për dhe organizatave të tjera ndërkomtare. Njësja këpë këmë ngrinë shumë qështje pran institucionove tona dhe mendojmë se duhet të koncentrohemi pak më tepër të kompanitë prodhuese, të lëndët e para, që ndihmojmë kompanive prodhuese, ashtu që se pak u të jenë të barabartë në tregun tonë shpeshe kemi cikë. Mendojmë se ka hapësirë shumë për të bërë në drejtim. Duhet të zhërohet lista e produkteve me takë zero që u përmendën nga kolegu për aprat, të zhërohet edhe më shumë, edhe pse këto gjona po shkojnë në drejtimin e dur, edhe pse ligji i shumë kërkuar për ne për lirim nga taksat doganore e pajiseve dhe makinave do të hynë fuqi, mendojmë se edhe këto tjerat nuk duhet lënë anash. Çështja do të lëvizim të mirë të komunitetit të biznesit dhe të gjithë qytetarëve e në funksion të zhvillimit ekonomik të vendit, kjo u sigurua nga përfaqësuesit institucional. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Hikmet Bajrami tha se efekti i masave qeveritare do të vërehet më njëherë pas hyrjes në fuqi të ligjeve të miratuara. Siç e dini, kemi miratu pakon e re fiskale, e cila hyn në fuqi nga 1 shtator këtij viti. Kemi miratu projekt ligjin për fondin për garantim të kredive në qeveri, i cili pritet të kalohet shpejt në parlament. Kemi miratuar në qeveri gjithashtu koncept dokumentin për ligjin për investime strategjike dhe kemi rifunksionalizuar Këshillin Kombëtar për Zhvillim Ekonomik, i cili tashmë vetëm ka adresuar disa çështje që janë ngritur në takimin e dytë. Në fjalën e vet, kryeministri Isa Mustafa rikujtoi për veprimet e gjertanishme në zbatimin e programit qeveritar, masat e miratuara sy dhe veprimet e më të utjeshme sidomos në sferën e investimeve kapitale. Ai mirëpriti vërejtjet e komunitetit të biznesit si udhërrëfyes për aktivitetet e më të utjeshme qeveritare. Plotësisht pajtohna me kërkesat që ishin këtu lidhur me trajtimin e veçantë
prodhëmtarisë dhe të ndërmarrjeve prodhuese, të projekteve prodhuese, sepse kemi nevojë që këtë ta bëjmë, duke filluar nga bujësia ku i kemi shanse shumë më të mira dhe në cilin po punohet. Edhe në fushat e tjera ne kemi pas industri ndërtimore që ka qenë mjaft e suksesshme. Do të shohim edhe kodin ndërtimor tash me Ministrinë e Mjedisit ku kemi mbet, sepse di që është iniciuar, por do të shohim edhe fushat e tjera, edhe çka duhet bëjmë krejt që ne të japim përparësi prodhimit nga i cili kemi pastaj përfitimet shumë fishta. Kryeministri Mustafa po ashtu paralajmëroi edhe aktivitetet të tjera të shumta, sidomos në sferën e investimeve dhe të punësimit sezonal si rezultat i bisedimeve me qeverinë gjermane. Përmirësohet në mënyrë të vazhdueshme, po punohet në gjetjen. Në Prishtinë filloi një nga ngjarjet më të rëndësishme të albanologjisë, seminari ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare, ku po marrin pjesë albanolog nga e gjithë bota. Në hapjet të seminarit ishin të pranishëm edhe presidentja dhe kryeministri Kosovës. Me këtë rast kryeministri Isa Mustafa tha se seminari është ambasador shumë i rëndësishëm i komunikimit kulturor të Kosovës me botën. Më shumë se 120 studiues të cilët do të shpalosin kumtesat e tyre ditëve në vazhdim ishin të pranishëm në hapje të edicionit të 34 të seminarit ndërkombëtar të gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare. Me këtë rast, kreu i qeverisë së Republikës së Kosovës, Isa Mustafa, e vlerësoi seminarin si një nga ngjarjet më të rëndësishme kulturore dhe shkencore në vend. Në gjitha këto dekada të funksionimit të tij, seminari ka promovuar shkencën dhe kulturën shqiptare, e së fundi është bërë një prej ambasadorve shumë të rëndësishëm të komunikimit kulturor të Kosovës me gjithë botën. Ambasadori i Republikës së Shqipërisë në Kosovë, Qemail Minxhozi, tha se ky seminar ka rëndësi jo vetëm për shqiptarët, por edhe për ndërkombëtarët. Rëndësia e këtij seminari qëndron në një fakt tjetër, sepse ka bërë ndërkombëtarizimin e saj. Janë shumë katedra, duke filluar, jo vetëm në rajonin e Ballkanit, jo vetëm në rajonin e Evropës qendrore, por edhe më tej, në Angli, në vendet skandinave, në Amerikën e Largët, që kanë nxitur shumë studiues që të merren me historikun e gjuhës, me albanologjinë e të tjera me radhë. Sedat Kuqi, dekani i Fakultetit të Filologjisë në Universitetin e Prishtinës, tha se kjo është java më e madhe tradicionale për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare. Të nderuar të pranishëm, ja erdhe java e tretë e muajit gusht. Java ku tashmë tradicionalisht në fakultetin tonë fillon ngjarja më e madhe ndërkombëtare për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare. Mbajtja për herë të pare sesioneve për kulturologjinë në këtë seminar, sipas drejtorit të tij Raman Paçarizit, përmbush një komponent të rëndësishëm. Seminari ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare si vjet edhe formalisht po përmbush një komponent të rëndësishëm jo vetëm të emrit, por edhe të misionit të tij. Përveç sesioneve në fushë të gjuhësisë dhe letërsisë, si vjet nisin edhe sesionet e veçanta për kulturën shqiptare në të gjitha dimensionet e saj. Gjithashtu, punimet e si vjet më botohen brenda aktivitetit. Përveç studiuesve nga vende të ndryshme të botës që do të paraqesin hulumtimet e tyre në fushat e gjuhësisë, letërsisë e kulturologjisë, në këtë edicion po marrin pjesë edhe 130 studentë, të cilët do të ndjekin kurset e gjuhës shqipe në 3 nivele. Seminari ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare, edicioni i 34 i tij, filloi më 17 gusht dhe do të përfundojë më 28 gusht. Themi në studio me informacionet të tjera. Pak para se të nis viti i ri shkollor, Komuna e Prishtinës ka intensifikuar punët në përgatitjen teknike të shkollave. Në drejtorin për arsim thonë se para një shtatorit do të përfundojnë të gjitha punët në mënyrë që mësimi të filloj me një shtator pa asnjë ditë vones. Këtë vit, Drejtoria Komunale e Arsimit në Prishtinë me kohë ka angazhuar kompanitë për gëlqerosin dhe renovimin e objekteve shkollore. Në disa shkolla janë ndërruar dritare dhe dënyje sanitare dhe salat edukatës fizike. Po ashtu në disa objekte mësimi, dyshemet po zëvendësohen me epoksid. Në shkollën fillore me të Bajraktari me gjithë problemet nga viti kaluar punët po ecin mirë. Të vonesa, që tam sinqerisht, po bartëm që nga viti kaluar, nga punë marsi, u vonuam pak
në ngusht, jo për shkakun ton, po për shkakun e materialit të dobët i cili u pru vitin e kaluar, çdo herë po flasim për epoksit. U lejua që të punohet edhe gjatë muajit janar, kur ne ishim në pushim dimror, po nuk u realizu puna ashtu si që duhet. Dhe u dash të vazhdohet edhe si vjet, punë e cila ka fillu që nga 24 qershori, deri më tani. Por, ajo që është për të vlerësu tani, unë jam laike në këtë drejtim, për arsye se jam pedagoga me profesion, po konsideroj se tani kemi të bëjmë me një kualitet të mirë të punëve, edhe mbi bazën e informacioneve të marra nga komisioni i formuar nga Komuna Prishtinës. Edhe në shkollën fillore Pjetër Bogdani në Prishtinë thonë se vitin që shkoja kemi gëlqërosur shkollën tonë dhe këtë vit nuk ka nevojë, mirë po si vjet kanë bërë kërkesë për disa renovime, siç janë renovimi i sallës së edukatës fizike, pastaj rregullimi i rrjetit të kanalizimit, ulluçeve, kurse janë përfunduar punët në ndërtimin e terreneve sportive dhe rregullimin e sallës së edukatës fizike. Gjitha punët janë duke ecur sipas planifikimit të Komunës së Prishtinës, po ashtu edhe të shkollës. Punët pothuajse janë në përfundim. Tani mund të them se e kemi bo pranimin e terenit sportiv i cili është punu gjatë vitit dhe për një shtator është veç i gatshëm që nxënësit të fillojnë këtu. Është duke u punu mrenda edhe në sallën e edukatës fizike e cila është e rëndësishme për nxënësit dhe mendojmë se deri me datën në një shtator do të përfundoj gjithçka. Drejtoria për Arsimin e Prishtinës bën të ditur se mësimi do të fillojë me një shtator. Komuna Meko ka përcaktuar kompanitë për rikonstruimin dhe gjelbërimin e disa shkollave. Do të ketë objekte të reja shkollore, hapësire për edukat fizike, si dhe të rene sportive për nxënës. Në shkollën e mesme teknike do të renovohet edhe qatia e objektit. Po në mënyrë që gjithçka të jetë gati për një shtator, është duke u punuar në një pjesë të konsiderueshme të shkollave. Në dy shkolla janë duke ndërtuar sallat e reja të edukatës fizike. Në rreth 8 shkollat e tjera është duke u bërë inventarizimi i sallave të edukatës fizike. Është punuar në renovimin e terreneve sportive, po punohet në renovimin e tualeteve apo njyjeve sanitare në disa shkolla dhe institucione parafillore. Pastaj pajisja me kamerat të sigurisë në disa prej shkollave, inventarizimi, pajisja me kompjuter dhe projektor dhe investime të ndryshme varësish për kërkesave specifike të shkollave. Drejtori i Arsimit të Prishtinës bën me dije se janë kontraktuar edhe kompanit për derivatet të naftës. Vonesat eventuale në realizimin e projekteve nuk do ndikojnë në zhvillimin e procesit mësimor, pasi që është paraprakt të punohet edhe gjatë ditëve të fundjavëve në mënyrë që punët të kryhen para një shtatori. Për herë të parë, Komuna e Prishtinës ka hapur një qerdhe e cila do të jetë në mbikëqyrjen e këshillit të prindërve. Kjo qerdhe e cila quhet Botanika është në lagjën Mati 2. I pari i Komunës së Prishtinës Shpend Ameti tha se së shpejti do të hapen edhe dy qerdhe të ngjashme në Hajvali dhe në Besi. Hapja e kësaj qerdheje në lagjën Mati 2 është njëri nga premtimet e kryetarit të Prishtinës Shpend Ameti i dhënë gjatë fushatës zgjedhore. Fillimisht në këtë institucion parashkollor u vendosën 57 fëmijë, ndërsa e veçanta e qerdhes Botanika është se do të mbikëqyret nga këshilli i prindërve. I pari i Prishtinës Shpend Ameti tha se mbikëqyrja e qerdheve nga prindrit është ide të jetë e shëlluar. Kënaqësi më të madhe për kryetar komunës se sa me hap një qerdhe shkolla nuk ka, për shkak se këtu e ndërtojmë të ardhmen. Këtu i kemi edhe përfaqësues të këshillit të prindërve. Këta vet kanë intervistu punëtorët e qerdhës, këta vet e kanë përzgjedh udhëhecën e qerdhës, këta vet do ta mbikëqyrin qerdhën, sepse më mirë se sa prindi që e mbikëqyr qerdhën ku e ka fëmijën e vet, unë besoj se nuk ka. Kjo është hera e parë që një komunë në Kosovë ndërton një qerdhë të bazuar në komunitet. Prindrit e fëmijëve të vendosur në këtë kopsht do të paguajnë 100 euro në muaj, ndërsa kryetari Ameti paralajmëroi se për disa kategori pagash të prindërve do të ketë edhe subvencione. Do të kemi përshkallëzim të pagesave për qerdhe, që do të thotë se çmimin do ta kemi të fiksuar pra 100 euro për fëmijë, mirë po, me subvencionim të komunës për ata prindë cilët janë të punësuar dhe i kanë pagat për shembull ata që i kanë deri në 500 euro do të subvencionohen me 50 euro, ata që i kanë pagat të me thonë më të larta do të subvencionohen më pak, deri të ata prindë cilët kanë mundësi me pagu dhe e paguin shumën e plot. Nga hapja e kësaj qerdheje, pos prindërve dhe fëmijëve përfitojnë edhe 8 mësuese edukatore që të punsohen në të.
Kapaciteti i kopshtit botanik është 100 fëmijë. Për momentin janë të pranuara gjithsej 8 mësuese dhe stafi përbëhet nga 12 gjithsej. Domethënë ne tani për tani kemi staf edukativ për 80 fëmijë dhe kështu mendohet deri në shtator ti pranojmë 80 fëmijë. 57 janë vetë të pranuar në grup moshat të ndryshme, ka vende të lira për grup moshat 4-5, edhe disa vende të lira të grup moshat 3 vjeç. Për ndryshe, grupe tjera janë të mbyllura, sepse janë plotësuar numrat. Kryetari Shpenda Ameti bëri të ditur se janë duke undërtuar edhe 2 qerdhe të tjera në lagjen Arbëria 3 dhe një tjetër në kodrën e Trimave. Paralajmëroi se në shtator komuna do të ndërtoj edhe 2 institucione të ngjashme parashkollore në fshatrat Hajvali dhe Besi. A të shkruaj diçka? Agjencia Kosovare për Produkte Medicinale tash 2 vjet udhëhiqet me ushtrues detyre. Çështja e zvarritjes së emrimit të kryeshefit ekzekutiv të kësaj agjencie u ngrit në Komisionin Parlamentar për Shëndetësi, me çrast u kritikua ashpër Ministria e Shëndetësisë për lënien pa menaxhim të duhur të këtij digasteri të rëndësishëm të shëndetësisë. Njëri nga institucionet shëndetësore që udhëhiqet nga ushtrues detyre është edhe Agjencia Kosovare për Produkte dhe Pajisje Medicinale, e cila tash e 2 vjet drejtohet nga Rjanet Jakupi. Si pas antarve të Komisionit për Shëndetësi në Parlamentin e Kosovës, mos emërtimi i personave kompetent për drejtimin e institucioneve shëndetësore, po ndikon e menaxhimin e dobët të shëndetësisë. Kjo qeveri tek tasht i ka zëvëns ministrat i ka eminuar. E këtu dihet se këtu janë marveshjet politike duke dashit e rahatoj militantët e vetë partijak, po besoj se edhe kjo është një ndër arsyet që ministria apo qeveria konkretisht Ministria Shëndetësisë është vonuar që të emnoj kryeshefin ekzekutiv për mbarë. Vetë fakti se kjo agjencion është mështrus dhe tyre, atëherë ka të bëjë se këtu nuk e kemi një menaxhim ashtu si që është dashur të kemi. Antarja tjetër e këti komisioni, Time Kadriaj, fajin për këtë çështje i avë Ministrisë Shëndetësisë. Nuk është kurgjë e pasishme në sektorin shëndetësor, sepse ne dim se për 2008-ës gjitha klinikat në qendrën klinike universitare që është klinik drejtësore, janë udhëheqë me ushtrues detyrave, sepse në momentin që është hapë konkursi, njerëzit që i kanë plotësu kushtet dhe kriteret me konkurs që të pranohen dhe të bëhen drejtor të klinikave nuk janë pranuar për shkak se ata nuk kanë qenë njerëz të afër me pushtetin dhe me automatizëm ata që vetë kanë hapë konkursin, kanë shkelë rregullat e konkursit dhe kanë emëruar drejtor që nuk kanë përkum me kushtet e konkursit. Lidhur me këtë çështje, zyrtar të Ministrisë së Shëndetësisë thanë se përgjegjësi për konkursin për kryeshef ekzekutiv të AKPM-s është Ministria e Administratës Publike. Kjo e fundit ka bërë të ditur se konkursi tashmë është mbyllur dhe pritet që në afat prej 10 ditëve të bëjë për zgjedhjen e kandidatit për kryeshef ekzekutiv të Agjencisë Kosovare për Produkte Medicinale, në kryet të së cilës aktualisht është Arjanet Jakupi, të cilën e ka emëruar Ministri Ferid Agani më 10 shtator të vitit 2013. Në kuadër të përgatitjeve për edicionin e ri, organizimin e kampionateve në Kosovë dhe përgatitjeve për garat e ndryshme ndërkombëtare, Bordi i Federatës së Handbollit të Kosovës mbledhjen e sotme filloi me 1 minutë heshtje në nderim të kryetarit të nderit të kësaj federate, Esat Stavilecit, i cili ndroi jetë para 2 ditësh. Për ndryshe në këtë mbledhje, Bordi diskutoi edhe për shumë çështje me rëndësi për handbollin tonë. Pak ko pasi u largua nga basketbolli aktiv dhe nga klubi Peja, basketbolisti Samir Shaptahu ka vendosur të ndryshojë mendimin dhe t'i kthehet sërish lojës së basketbollit duke nënshkruar kontratë me klubin Bashkimin nga Prizreni. Shaptahu, që kishte vendosur të vazhdoj jetën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të jetë pjesë e bashkimit në edicionin e ardhshëm që do të jetë i pari për klubin Prizrenas në Ligën Ballkanike, në të cilën bashkimi do të paraqitet bashkë me 2 skuadra tjera kosovare, Sigal Prishtina dhe Pejën. Para Shaptahut, bashkimi ka transferuar edhe një ish basketbolist të Pejës, Alo Qendrën Shqiptare, Gerti Shima. Të ndëruar shikues, këtu e përfundoj magazinën informative 21 Live News, ndërsa me njëherë pas magazinës
mund të ndiqni një dokumentar të përgatitur nga Radio Televizioni 21 për jetën dhe veprën e akademik Esat Stavilecit. Mirupafshim.